Një vajz 7 vjeçare ka qelluar aksidentalisht me armën e gjaut që kishte familja motrën e vet, duke e lënë të vdekur në vend. Ngjarja më sot e ka ndodhur rreth orës 19:00. Me njerë në vendjarë e kanë bëritur forcët e policistë, të cilat pas një jetimi para prakë më të ditur se gjithë ka njësur si një lojnë mes fëmive. Vajza ka marë qifte në gjau të babajnë të saj, pa e para askush në shtëpi dhe ka që luar në bivogullushën 6 vjeqare. Fëmijet kanë qenë duke luetur me armën brënda në banes, ndërsa pak qastë më vonë, prinderit kanë dëgjuar një krismë dhe më pas kanë gjetur pa jetë vogëlushën gjasht vjeqare. Uniformat blu po e toj në lidhe me rëthana dhe njarje së rënd, duke o shprejur gjithashtu se kjo aksident erdi si pasoj e pakujdesi së prinderve, të cilët nuk e kishin zbrazur armën e gjahut dhe nuk e kishin vën ato në një vënd të sigurt.